është djali që po e shoqëron Megi Pojanin në udhëtimin e saj në Turqi. Me anë të postimeve në Instagram, Megi Pojanin ka zbuluar se ka udhëtuar drejt Turqis me balerinin e njohur Jurgen Bala. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duket se misia e tyre është aq e fortë sa kanë ndërmarrë një hap të tillë për të udhëtuar në shoqërinë e njëri tjetrit.